Xhanin de Biazi jep dorë në fundit e ekipit në vigjilit e takimit misor kundër Marokut. Një kundërshtar me peshë, një test i rëndësishëm për të parë nga afër formën e legionarëve. Fakti që një pjesë e mirë e lojtarëve nuk kanë shumë minuta në këmbë e ka detyruar teknikun italian të jap më shumë përparësi pikërisht atyre. Përjashton ndonjë surprizë të minutave të fundit, De Biazi pritet të hedhë në fushë nga minuta e parë këtë formacion. Mos aktivizimi i tij tek Lazio nuk e shqetëson trajnerin e kombëtarës. Etrit Berisha mbetet një pikë fikse në port, luan apo jo në rang klubesh. Ashtu si dhe pritej mbrojtës së reparti Shqipërisë të pasojë një ndryshim thuajse total. Rreshtimi mbetet i njëjtë, katër lojtarë në vit të drejtë, hyjnë në të djathtë, ndërsa në qendër mavret i bashkohet i përjashtuar i Francës Berat Xhimshiti. Në krahun e majt De Biazi pritet të aktivizojë nga minuta e parë Mir Lenjanin në vend të agollit. Ansi ka shumë minuta në këmbë, titular fiks te Karabak në çdo takim. Prezenca e tij ku gjërat të bëhen serioze vështirë se vihet në diskutim. Mesi i fushës nuk ndryshon. Xhaka, Basha dhe Abrashi pritet të rreshtohen përpara mbrojtjes. Në krah kemi një rikthim të bujshëm, Jamir Hyka. Xhuxhu treguaj i durueshëm, priti momentin e tij dhe De Biazi jo vetëm që është përbleu me një ftesë, por pritet që Hyka ta nisë miqësorë me Marokun si titular. Rikthehet nga toka e premtuar Shkëlzengashi. Udhtimi i gjatë nuk pritet ta kushtëzojë sulmuesin e krahut të djathtë. Sulmi është reparti vetëm që po përjeton një moment fantastik të fillim sezoni. Ashtu si dhe me pjesën tjetër të formacionit, De Biazi pritet i besojë në këtë sfidë postën e titullarit, pikërisht sulmuesit me më pak shkëlqim në këtë periudhë, Sokol Cikalleshit.